Afrovjetit kam sekretarin general të Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Taulan Tudaj, me cilin do të zhvillojmë një intervist për zhvillimet e fundit. Jo vetëm në Federatën e Futbollit të Kosovës, por ashtu edhe në lidhje me ministrin, me klubet dhe sidomos me pjesën e licencimit. Zotin Tudaj, mirë se vjen Klan Kosova në këtë studio të improvizume për momentin. Faleminderit qartë dhe ja. A mundesh më na tregu detajet kush ka ardhur prej FIFA-s dhe UEFA-s, kush janë ata, cilat janë postet e tyre dhe cili është qëllimi i vizitës zyrtarëve të UEFA-s dhe FIFA-s? Po, Federata e Futbollit të Kosovës është një antare me të drejta të plota të UEFA-s dhe FIFA-s dhe FIFA dhe UEFA gjithmonë kujdesin për antarët e tyre që ti ndihmojnë në situata të caktuara kur ata gjenden në vështirësi e kështu me radhë. Ata e kanë bërë një grup të përbashkët dhe ka një delegacion i përbashkët të UEFA-s dhe FIFA-s i kryesuar nga zoti Servet Jardimçi, antari Komitet Ekzekutiv të UEFA-s dhe kryetari i federatave të UEFA-s, është kryetari komisioni në dipozita, është nivelli më i lartë i delegacionit, pastaj nga Luka Nikola, që është shefi i zyres ligjore dhe qeverisi së mirë, dhe përfasusja FIFA-s që është menaxhere e këtë governance qeverisjes mirë dhe zyres ligjore, do më thonë ata kanë arme një vizit të në Kosovë për të biseduar me të gjithë aktarët e kyqur në futbolin e Kosovës dhe të ndihmojnë futbolit të Kosovës, federatës e futbolit që të hesë për para dhe t'i ka përcej këto vështirësit me në cilat gjindet. Saksisht, e përmendët që UEFA ndihmon federatët që janë antare pjesë saj. Për që është vështirësish është fjalla? Ku e keni problemin që vetë nuk po e ka përcejnë dhe për ju duhet ndihma e UEFA dhe FIFA? Po e vështirësia të janë botreshtë dituna, mendoj që gazetarët dini më mirë se na këto i kemi këto sfidat e fundit që po ballafaqohemi si Federata e Futbollit, si Komuniteti i Futbollit, duke përfshirë nga klubet, nga federata, raporti licencimit, zhvillimet e fundit e kështu me radhë. Saksisht zhvillimet e fundit për cilat, është vetëm për pjesën e kryetarit të federatës, është edhe për licencim, është edhe për diçka tjetër. Domethënë, këta kanë ardhur për disa problematika që janë duke ndodhur apo ekskluzivisht vetëm për licencim? Kjo po më intereson. Këto kanë ardhur, këta kanë, domethënë, vizitën tyne kanë bërë dhe kanë marrë informata jo vetëm nga federata, po kanë, siç e keni mundur, në takuar me ministrin e sportit dhe me aktorë të tjerë përgjegjës për sport, në konkretisht në futbollin në Kosovë, ku i kanë marrë të gjitha informatat në lidhje me ato çka këta kanë nevojë. Normal, temë kryesore ka qenë edhe procesi i licencimit dhe është shiku për sa afërmi se deri ku ka shku ky proces. Mendoj që ka qenë një takim shumë të frytshme, ka qenë një takim jashtëzakonisht konstruktiv edhe në federatë, edhe në ministri, besoj që tani me këtë qasje të re të ministrisë, posa që resht pas involvimit të ministrin në mbikëqyrjen e këtij procesi, mendoj që gjana do të shkojnë shumë më shpejt, pasi që vetëm ne kërkojmë që të ketë një proces transparent dhe fair. Dhe mendoj që pasaj tjerat janë çështje administrative, çështje të lehta për të plotësuar. Dhe besoj që shumë fund federata vërtet ka plotësuar që një kohë të gjatë dokumentacionin për licencim, po edhe klubet është çështje orësh do të plotësojnë to dhe pastaj varet prej ministrisë sa përgjigjet. Zakonisht kërkon ndihmë nga dikush, ai të jep këshilla, cilat kanë qenë këshillat që kanë dhënë ose sugjerimet të federatës, po sidomos më intereson pjesa tek ministria, çka u tha, çka u bisedua. Ta dhe pa kërku ndihmë, pasi janë antarë ty, ata kanë përgjegjësi që me mbikëqyr çka po ndodh me antarin e vet, sepse i kanë në kodet të statutit të UEFA-s dhe FIFA-s, i kanë detyrat të UEFA që kur të është në vështirësi apo kur ka procese që shna po kalojmë si federata futbolit, të kyqen dhe të janë të ndihmojnë këtyre procesve. Ata janë njëftun për sa afrëm, i kanë marrë të gjitha faktet dhe provat dhe pra të ata do të monitorojnë procesin e cilën po kalojmë të licencimit dhe vështirësi që po i kanë klubet dhe besoj që pas ditëve javën në mijem, besoj që do të ketë një rezultat shumë pozitiv, edhe po edhe këta do të pastaj besoj që i dalin me raport vetën, varësisht prej fakteve dhe varësisht si procesi si shkon. A kanë ardhur pse ka thirrë federata, pse ju ka shuar ministria ose ankesë dikush tjetër? Po e palës tret po flasim. Jo, nuk ju ka shuar ministria, këta i kanë në kuadër të detyrave të veta me vetë faktin që kur e kanë kjo çështje licencimit ta kanë qenë njoftuar që një kohë të gjatë që është problematik, pastaj janë shtuar edhe këto problematika tjera ona financiare klubeve dhe zhvillimet e fundit dhe këta kanë vendosë me bani grup të përbashkët që me ardhme me pas në dorën e parë mi pa ngjarjet për safërmi në Kosovë dhe unë posaçërisht kam qenë shumë i hapur që këta të vinë dhe të shikojnë çdo gjë sepse këta janë shtëpia jonë, këta kanë të drejtë të monitorojnë të gjitha
ato projektet e veta që i zhvillojnë në Kosovë. Dhe kjo është ndimes për ne, sepse çdo mbikëqyrje apo çdo këshillë nga UEFA dhe FIFA besoj që do të jetë në ndihmë të Federatës së Futbollit të Kosovës. Kush të pëlqen pe ministria? Për çka? Pjesën licencimit, që tha ty në dokumentacioneve, kemi parë një tavolinë tek Federata e Futbollit, duket se po merren pyetje si për provim. Një kryetari i klubit, si ke pa këtu? Është duk pak e vrash që kemi parë ndoshta? Ndëgjau, ma mund vjen kesh për klubet po saqresht, si do mos ato janë po balafaqohen më së shumti nga aspekti financiar, sepse është kurzu procesi licencimit me sponsorizim. Është pjesa më ndishme të ke fundit, aspekti financiar. Unë nuk besoj që ata edhe kanë faj, nuk kanë faj, ata kanë... Po faj është të gjithë, nuk po du me dhanë, po mendoj që ka zhvillime shumë konkrete dhe mendoj që tash me qasin e re, me vetë faktin që ka arë ministri aty u interesu për çdo aplikacion, kjo do të thotë që kemi vëmendjen e tij dhe unë besoj fuqishëm që do të ketë shumë shpejt rezultat pozitiv për arsye se federata i ka plotësuar kushtet dhe klubet është çështje ore që do t'i plotësojnë. Afatet kanë nikur, a ka afat caktuar tash sepse na jo, s'ka pas afat, s'ka pas afat. Jo, afat për pagesa, për përmbushje të këtyne. Po e kam qartë, po nuk është ka shumë ku. A ka afat caktuar kur menon që mundet me u kry pjesa licencimi? Na tregova federata i ka plotësuar që rreth 2 muaj ka plotësuar dokumentacionet, klubet i kanë marrë komentet finale të javën e kalum, shumisa i kanë plëcu, dhe më thonë e kushti 51% i antarve, mënoj që 2/3 e klubëve antare, veç se nesër do t'i plëcojnë kushtet, maksimum mas nesër do t'i plëcojnë të gjitha kushtet dhe ministria pastaj do t'i ketë të gjitha këtë dokumentacion. Mirë, që i bje brana e osë në mujë me pas përfundu me këtë proces? Pastaj varet prej ministri sa mundet me procesu, po shka i takon nga ona klubeve, ne jemi të ndimu intenzivisht si federatë që edhe klubet i plëcojnë, dhe me në thashë është qështje orësh, të kështë është qështje ditëshmu. Flasim pak për pjesën e pozitës së kryetarit, e dim në cilën situatë është, çka ka thënë UEFA, FIFA, këta zyrtarë që kanë ardhur për këtë moment, a bie ndesh me statutin, a ka mundësi që të mbahet në këtë pozicion pushti, a duhet ngrirë, e dim që kryetari i parë është duke ushtruar detyrën për momentin, e kemi parë dhe takimet që janë bërë, e gjitha këtu, cila ka qenë biseda, ose thënë më mirë sugjerimet që janë dhënë për këtë pjesë? Ato bisedat janë konfidenciale, nuk do të lëshojmë ato, nuk është korrekt as etik, por statuti i ri që është miratu, fatmirësisht është një statut jashtëzakonisht i përditësuar dhe i parashet gjitha situatat dhe ka para pa edhe këtë situatë dhe në rastet kur nuk është në dispozicion në kryetari, në kryetari i parë i ushtrojnë ato detyra, nëse eventualisht në kryetari i parë nuk është në dispozicion atë në kryetari i dytë që i kemi ne, kështu që për momentin derisa merrem ndonjë vendim i prerë, ose vendim. Kjo vesh po, kjo është jo tash po tham vendim dispozicion, nëse nuk thot tash mos më kapni për fjalë, për çështje këtë tjera, pastaj është statuti paraqet, domethënë nuk lën hapësirë, është në kryetar. Sipas jush për momentin nuk ka problem në këtë pjesë dhe nuk bie ndesh me statutin. Ja, jo, s'ka lidhje me ndesh me statutin. Okay. Kur s'ka pas kjo lidhje me statutin, nuk bie ndesh sepse parashë këta në nuk është çështja kryetarit të licencimi absolutisht. Ajo çështje. Jo, nuk e lidha me licencën, është çështja e veçantë. Nuk duam ndërhyse nuk është tash as profesionale se ti këunë me fol për ata sepse nuk jam kompetent të flas, është një diçka tjetër, po edhe një gjë është federata në bashkëpunim me UEFA FIFA i ka marrë të gjitha masat, domethënë edhe organet e mbrëmshme të federatës janë duke i trajtu të gjitha këto çështje që kanë dalë në media, parregullësit potenciale dhe organet e FFK-s po ashtu duhet të marrin një vendim, se janë të pavarur, ata duhet të marrin, ti shqyrtojnë të gjitha. Po, njëtën kohë ne jemi edhe antarë të UEFA-s dhe FIFA-s dhe këta do i kanë në kadrë të organeve të tyre do t'i këqyrin, do të mbikëqyrin Federatën e Futbollit, jashtëzakonisht rrept dhe unë jam i lumtur që këta janë, sepse jemi shumë të hapur dhe transparent që të për çdo send të shikojnë. Për momentin do të thotë janë disa probleme është posti kryetarit, janë hetimet që janë duke bërë, janë përmendur disa akuza, kishpërdorime, pjesa e licencimit. A duhet të kemi frikë ne si gazetarë, si futbolldashër, si komunitet sportiv që mund të psojnë klubet dhe a jemi në situatë keqe? Po, mendoj këta, mirë që bëmën këtë pyetje, mendoj që një pjesa madhe komplete edhe mediave edhe komunitetit të zësan nuk duhet me lidh domethën komunitetin e futbollit për çështje personale, domethën kjo po vjen po fatkeqësisht të kompanë në Kosovë, atë është për shkak të po vlen ajo thënia popullore për shkak të inatit të nusës së ndjek djali edhe këto për shkak ndoshta inatit individuale
që atë shumë ka presion dhe mundohen gjithë edhe të ngulfatin futbolin, që nuk është korekte, me ne që kjo për bënë dëmë është jashtëzakonisht e dëmshme në nivelin ndërkombëtar të dëgjojnë lajmet e tila për Kosovën, në se mi pranua në UEFA në FIFA, një federatë e re, që viteve të fundit ka pas progres në fush, sepse fush atë ju i keni patë futbolit, ka pas përmirësime të lojrave, po tani jemi me këtë sfidë që do të dekalohet edhe kjo sfidë edhe me hisë për para, po nuk është imazhi jashtë absolutisht, imazhi mirë heqë. Qëfar imazhi ka dhënë prezenca e dy personave që majnë poste politike në tavolinën e ambientit federatës futbolit, duke marrë në pyjtje kryetarët e federatës, në pyjtje e në tojza, a është dërhyrje, si e ke parë, po të përse përshka këtë profesionit që këpton shumë mirë dhe një ligjet edhe... Ata i kam fëtu vetë, ata dhe kan tim ata kanë armin andimu, edhe menej që po flasë tuk e pasu në po besoj fuqishëm në vullnetin e mirë të ministri, si do mos në kohë të fundit, a e është informu në mënyrë detaj për gjithshka, dhe a e ka armin andimu aty në atë momentun, edhe besoj fuqishëm që kjo pune përbashkët e ministrisë dhe federatës do të rezultoj me një licensim shumë shpejt. Oke, falendere shumë. Falendere shumë. Se që mora krejt pytjet, përgjitë që që do është, apo dire diko? Falendere, ti pytë që ka do, nune do të në thonë që ata që duhet. Oke, falendere shumë. Falendere. Mirë, ishim me sekretarin general të federatës së futbolit, zotit Aulant Hodaj. Për fund, ajo që është më rëndësishme, a tha që licensime është afer, këto e prisim të gjithë, sepse këngër që definitivisht nuk po i konvenon as kujtë, sidomos klubeve që edhe ashtu kanë problemet të më dha financiare në Kosovë.